çka me thon? Jo, s'ki qa thu. E qa me ful? Ma olën në rrogën që t'jep a dy. Ful, bëjt. O, poshë, zotën, mos e t'jep e në parën në herë ty. O, dhe. Unë e kom bërë. Minus 50 euro për më të tra. Hajde, u bo. Hajde me rëqatë. Erda, erda, erda. Du me dalë në rrogë. Qyshtë edhe njerë? Qka me thon? Jo, s'ki qa thu. E qa me ful? Kjo, kur gjëmë veç tash dves që shqie që apo për? Mirë, mirë jena, gjallë jena. Shënë është raha? Shënë kërë i duje, mirë jena. E ju, apo lodhë? Jo, me që fakt lodhë, një halë dhe djallë i ri. Qëtu, kur pjep një, apjë dhime një vejt? Jo, veç, asë një pikë. O, Allah, i leo. O, Allah, i në hekë. O, Allah, i të ardhën kake. A di qka duhet muë, me me dhohë dy. Se? Kje rjoj malë. Po, më së të temë barë. Së më të euro. Pakën. Qëre? Masi është tira parë se si në taku kur. Kur valohi me ty. Që tu e kje edhe një 15-15 edhe 15 ti, 15 kastrofe. Se i lojën e ti. Qysha? Se me mu si taku kur për mdo. Jo, kur hejt. Vish me atë qiken te jo. Me hanën. Me hanën. Me hanën që tu e kje për shëndet. Joni. Ja pa t'kop qeni këto. Mikrofonin a? Po, mikrofonin. Së është që ke mikrofonin? Një e kopi. E pytje pra, se dhe ndy, jo. Ordë në trakja. E, dy, që i ki thuj krejt regula, dhe më thonë që... Hajde, vishë një minutë të trakja tash. Tash duhet diçka, edhe na me nëzirë prej zëmis. Tash, ma ollë në rogën që t'jep a dy. Jur, bëjt, o poshë, zotën, mos e t'jep e në parën në herë ty. O, dhe? Unë e kom... Minus 50 euro për më të trak. Hajde, u bo, hajde me rëqatë. Ubo, Trakla, a ki pytje tjetër? Ja, ja, tash, ade pak, mua bet aty dishka... Trakla? Në qështje, dishka në qështje aty. Me zëtnil. 75, po thot. 75? 25 një allo atina, ty 50, ha? Ubo! 25 Trakles. 25 Trakles. E kom jaran e këshyri për dit. Edhe hona u prik që i theq ashtu për qenë. Psa! Asko, bërë qeni? Valo, e kur, ma mirë, s'o kon jetë. Ka përqyja? Bërë. A të kujtot që ka pas e emrin qeni? Jo, tybe, mos... Petret. Petret? Shë Hugo, unë e kom unë Hugo në kom. Hugo e ko emrin qeni? Qeni janë, Malinu e Zibi. Aj, Hugo ti bose. Në bose. E palim derit shumë. Bona aj gare për të që dënë që ato 50 euro së frish punë. Hajtë, shihëm. Okej, po vazhdo një unë në ty. Boklu që atja apretëm. Boklu. Erda. O, jo, ka pak, që shje? E që jesi. Në është rahat? Mirë, ju si. Në botë, qefi, edhe na mirë shumë. Ti, që të kalove vikin? Mirë. Që të e kini 15-15, e gëzafsh. Heq kur gjë, ta mund puna. Ku? Le të shkojmë. Cila më raudia? Hej, mos bani ajgore me mua. Hajde, shkojmë se është bërë rëndi gjatë këtu. A je lodh? Jo, avlo. Që shje? Mirë, falë. Shënë shrahat? Mirë, jo. Që të ekipë më do këtë ditë ta paske la kërën? Po. Që të ekipë një 15-15, me laje paske la, ta shë mush, 15-15 kasë. Ndërë. Hajde, mirë.